dhe idesë likuidimit e varfërimit të kësaj historie për arsye ideologjike. Kjo është kontesa e tëra. Në variantin e shkruar, problemi i parë ka të bëjë me anën teorike të çrimit problemit, sepse Koliçi deklaron që nuk ekziston ende një histori e letërsisë shqipe në kuptimin e gjithë përfshirjes, edhe në kuptimin e pjesëtimit ose periodizimit dhe të leximit të saj estetik. Dhe natyrisht ai ndërton tezat dhe hipotezat e veta, provon që ta shkruaj vetë një të tillë që e deklaron disa herë, por nuk e shkruan. Mirë po jep mesazhin që kjo histori duhet jetë gjithëpërfshirëse dhe e provon me vetveten sepse inauguron historinë e letërsisë shqipe i pari, Koliçi, letërsinë e Kosovës. Kur më pas ndjeksave të tij kush nuk e ka inauguruar, edhe për 3 decenie më vonë letërsinë e Kosovës në pretendimet e një historie gjithëpërfshirëse. E dyta, pjesa e dytë është, ose e fundit, për çka një dialog short do ta quajsh unë, në kuptimin e komunikimit shkencor ose letrar kompetent, në mes të kësaj ideje të gjithëpërfshirjes që ky e teoretizon dhe propozon, me që ndodh me këtë dhe ndjeksat e tij dhe të idesë tij, që janë Resuli, Skiroi i ri e Pipa, dhe historisë së letërsisë shqipe që ka shkruar Shuteri me 1955. Ai, me një faqe tekst, që është faqja 231 e botimit parë, likvidon nga kanoni letrar dhe historia e letërsisë shqipe me një lëvizje kanonora, çish do të t'i quani, këta autor: Fajkonicën, Gjergj Fishtën, atëherë prej brezit tjetër Lazgo Shparadecin edhe vetë Ernest Koliçin. Natyrisht edhe Zef Skiroin e parë, ose të madhe në Arbëreshin. Kështu që këta, unë them bojnë dialog short dhe bojnë replika nga lartësia, sepse të gjithë këta që kanë shkruar nga një histori të letërsisë shqipe, edhe Resuli, 3 variante, edhe Skiroi edhe Pipa, të gjithë këta e fusin të tërën historinë e letërsisë shqipe edhe letërsinë e sosrealizmit në Shqipni edhe në Kosovë. Pra i përmbahen tezës së gjithëpërfshirjes. Ndërsa Shuteri që ka bërë likvidimin 1955, nuk heq dorë kurrë, këtu është autor i vetëm, po edhe në historinë e vitit 59-60, në 2 vëllime, të cilin e redakton edhe është kryesori, edhe në atë akademisë 1983, veç e këthen karikatur këtë problem, po nuk heq dorë, asesi. E tashi, këtu ku mbetet Kosova, unë mendoj ka bërë replik me libra, ka bërë gjepqos Ibrahim Rugova i pari me veprën e Bogdanit, duke inauguruar letërsinë e parë ose të vjetër shqipe si letërsi artistike. Regjepqosja me librin të rrëvëllimsh për romantizmin, ku e rikthen Zef Skiroin, formacionin e vetë, bazë. Nusret Krasniqi me vëllimin
e madhë letërsia e Kosovës, edhe unë që po ju flasë këtu paratash me disa libra të mi që kanë dojnë me letërsinë filobiblike edhe moderne, edhe bashkëkohore. Kaq. Faleminderit profesor për një mënyrë shumë sintetike të pasyrimit të problematikës së temës tuaj, si ne sigurisht kur ta lexojmë, do të kemi rast të kuptojmë të gjithë trajtimin origjinal, si gjithmonë që bëni juve. Dhe tani ja fjalën profesor Mateo Mandala, i cili do të lexojë kumtesën Studimet Albanologjike në Universitetin e Palermos, një këndvështrim tipologjik. Edhe u do të ndjek modelin paradigmatik të profesor Amitit, do të shkurtoj, do të copëzoj, do të bëj një rezumes, edhe do të juftoj me kënaqësi ta lexoni kur të botohet. Thash mirë? Okej. Masakroj jo. Më lejoni së pari të falenderoj krijetarin e ri të Akademisë Arteve dhe Shkencës së Kosovës, urime profesor, punë të mbar, ne jemi gati për bashkëpunim çdo herë do të na i kërkoni. Falenderit edhe profesor Recep Ismailit dhe stafit të sektorit të gjuhësisë dhe të letërsisë së akademisë për organizimin e kësaj konference, që edh dritë në historinë e studimeve albanologjike që janë krijuar në Itali. Unë kisha si detyrë i dhash detyrë vetes të trajtoja pak historinë e katedrës albanologjike në Universitetin e Palermos, por do t'ju them vetëm pak gjëra, edhe për të mbetur besnik ndaj pohimit që bëra në fillim, që lidhen më shumë me aktivitetet që janë krijuar në katedrën albanologjike në fillim fare, kur aktivitetit që kishte krijuar Francesco Ribezzo pranë Universitetit të Palermos, ku ishte glottologu i universitetit, filluan studimet gjuhësore krahasuese me një vëmendje të posaçme ndaj mesapishtes. Ju siç dini mirë, Ribezzo ka qenë një nga studiusit më të mirë që ka pasur Italia të gjuhës së mesapëve. Dhe në kohën kur ai në vitet 25 filloi të artonte atë që u bë pastaj vëllimi Corpus Inscriptionum Messapicarum, që është botuar në vitin 1988 me një variant tjetër të shtuar con nuove ricerche që u shtuan per il Corpus Inscriptionum Messapicarum, Ribezzo kishte ndjekur rrugën sipas të cilët të dhënat që na vinin nga gjuha mesapishte ishin, siç thoshte Oronzo Parlangeli, me prejardhje të sigurt të lire. Këtu lind ideja që studimi i gjuhës shqipe do të bëhej i domosdoshëm në mjedisin e Universitetit të Palermos. Në fakt, kur që Ribezzo ngulli këmbë që të hapej edhe mësimdhënie e gjuhës shqipe dhe letërsisë shqipe në Universitetin e Palermos, gjeti rrugës, si themi, një nga intelektualet më të njohur arbëresh të aso kohë, që ishte profesor Gaetano Petrotta, i cili bashkë me Monsignor Paolo Schiro, sa po kishin filluar, apo më ta themi më mirë, sa po kishin themeluar filologjinë moderne shqiptare, tekstologjinë arbëreshe, me zbulimin e Buzukut dhe me botimin të revista që kishte themeluar Francesco Ribezzo, që ishte la rivista Indo-Greco-Italica di filologia e civiltà antike, ku në fakt Schiro me bashkëpunimin e Petrotës botuan lajmin e parë të botimit kritik të Buzukut. Që atje filloi albanologjia në Palermo, jemi në vitin 1932, kjo traditë vazhdon sot e kësaj dite, domethënë mund të themi se po i afrohemi 100 vjetorit të themelimit të katedrës, edhe besoj që do të jetë një rast shumë i mirë edhe për ta kujtuar të datë simbolike. Por e mira e katedrës albanologjike lidhet sigurisht me atë që po na thoshte në fillim profesor Recep Ismaili, duke lexuar fjalën e hyrjes. Domethënë, ta di
koloset të albanologjisë siciliane, Monsignor Paolo Schiro Gagneran edhe Gaetano Petrotta, duke qenë zënës dhe pasardhës i seminarit greko-shqiptar që kishte themeluar atje Guzeta në Palermo në vitin 1734, arritën të lidhnin bashkë di fazat kryesore të historisë së albanologjisë siciliane. Domethënë fazën preshkencore të shekullit 18, kur janë hedhur themelet kulturës mund ta quajmë albanologjike të gjithanshme, me zbulimin e historisë, me studimin e historisë, me përshkrimet e gjuhës, me analizat antropologjike dhe sidomos me atë që ne quajmë themelimin e ideologjisë albaniste. Domethënë aty ku i ka filesat ajo përpjekje për të krijuar një identitet mbar-shqiptar. U lidhën to di faza edhe fal atë që profesor Regjepi na kujtoi sot, që ishte vepra kryesore vendimtare Dimitër Kamardhës. Po ai nxënës në të njëjtin seminar, po ai pasardhës i mësimit të Adjer Guzetës, edhe njëkohësisht mjeshtër i Monsignor Paulo Schirojt dhe të papatanit, si që gjojnë, të profesor Gaetano Petrottës. Në fakt, ju e them shtu thjesht si për dijeni, biblioteka private e Dimitër Kamardhës kaloi si pronë tek biblioteka e Monsignor Paulo Schirojt. Sot kemi mundësin ta dorëzojmë, sepse nipi i Monsignor Paulo Schirojt, Franco Schiro, më ka dorëzuar praktikisht tër arkivin. Sot jemi në gjendje të zbulojmë gjëra që deri më sot janë të panjohura. Marrëdhëniet e ndryshme që kishte Gaetano, që Demetrio Kamardha me botën shqiptare, por edhe marrëdhëniet shumë të thella që kishte Monsignor Schiroj me botën shqiptare ballkanike. Për shembull, përpjekja e tij për të botuar botimin kritik që kishte përgatitur të Mesharit, e që mbeti dorëshkrim, nuk është e vërtet që ka qarkulluar një kopje daktilografuar në Ballkan, është pa bazë, kush e ka thënë ndoshta e ka trilluar, se dashamirës ndaj veprës së Monsignor Schirojt. Vepra ekziston, janë 800 faqe dorëshkrim, unë do të ftoj Akademinë e Shkencave të Kosovës që të përpiqet ta botojmë, sepse është një krije vepër me të vërtet. Mund të vazhdoja duke cituar vepra dorëshkrim që na kanë bërritur, letërkëmbimet, materialet shumta. Shpresoj të gjejmë edhe dorëshkrimin e humër të Nilo Katalanos, që është i fund shekullit 17, që është një vepër madhore dhe ajo. Nuk vazhdoj me listën e gjatë për të dhënë atë këndvështrim tipologjik studimeve albanologjike që kisha ndërmend të bëja, e siç u thash ju ftoj ta lexoni më pas. Dua t'ju them vetëm një gjë. Në fund ajo fjali e famshme me të cilën mburremi të gjithë kur kujtojmë, janë fjalët e John Salisbury kur fliste për nanos gigantium humeris incidentes, domethënë ne jemi gjuç magji mbi supet e gigantëve që na kanë që janë pararendësit tanë, është e vërtet. Po si të tillë, ne kemi mundësin të shikojmë pak më largë, duke mos harruarit plejt tanë që na mbrojnë nga mbrapa. Unë ju faleminderit, ju uroj suksese në këto kumtesa që të mbani. Faleminderit shumë, profesor Mandala, edhe sikur ta lexonit kumtesën dhe sikur ta kishit 10 faqe, do të ishte shumë, po shumë pak në krahasim me atë kontribut të jashtëzakonshëm, me atë trashëgimi të jashtëzakonshme në fushën e albanologjisë që vjen sidomos nga Palermo, nga qendra albanologjike që kanë histori shekullore. Vërtet, unë mendoj që ndoshta në botimet veçanta duhen bërë historitë e këtyre dhe të Kozencës edhe të Palermos, sepse janë vlera të jashtëzakonshme që jo të gjithë studiuesit i njohin. Ashtu si populli, zonja profesoresh, edhe shkencat në qoftë se nuk kanë dijeni për të kaluar, nuk kanë të ardhme, do është e sigur. Por kjo është një trashëgimi e vyer shumë. Është e vyer dhe nuk na falet që të mos e njohim, mos jetë e botuar nga të gjithë. Ju falenderoj shumë dhe shpresoj që ai materiali juaj në botim të jetë sa më i gjerë. Ftoj profesor Shaban Sinanin, i cili ka kumtesën Kadare në studimet italiane.
Faleminderit profesore Dado, unë do ta lexoj, por kam bërë një llogaritje që do të jem brenda kohës, sidoqoftë nëse e ka përcej mund të më ndërprisni. Ndryshe prej dijeve të tjera albanologjike që u disiplinuan si shkenca me objekt të qartë prej studimeve të perëndimit qysh në shekullin e romantizmit evropian, në kuadër të një interesimi të përgjithshëm, vëmendja për lehtësinë shqipe është shfaqur shumë vonë. Përveç veprës së Deradës, Migjenit, Fanolit, Fishtës, fare të pakt janë ata shkrimtarë shqiptarë që janë njohur për te gjuhës shqipe dhe kanë nxitur interesime studimore jashtë saj. Shënjimi më i hershëm që kemi mundur të gjejmë për veprën e Kadares në Itali është ai Umberto Boscos, i cili në vitin 1968 në Lessico Universale Italiano, duke shkruar zërin për Shqipërinë, shenjon kaq: Il massimo interprete dei miti nazionali e della storia del suo popolo è Ismail Kadare. Një vit më vonë, në antologjinë 3 poeti dell'Albania di oggi, Joyce Lussu do të zgjidhte poezinë e Kadares si një prej përbërësave të trinisë preferuar të saj. Studimet për veprën e Kadares në Itali kanë nisur me një vonesë relative të kuptueshme në krahasim me traditën e tyre në Francë, para së gjithash kjo gjen shpjegim me rolin e frëngjishtes si gjuhë e përurimit europian dhe ndërkombëtar të veprës së tij. Damiano Latella në artikullin e tij Nostri conti con la narrativa in lingue balcaniche, duke i njohur frëngjishtes rolin e gjuhës së promovimit, e cilëson Kadare un grande scrittore francese. Dhe mëtej vijon, po e them në gjuhën shqipe, shumë studius, duke u referuar përkthimeve të Jusuf Vrionit, i cili mund të quhet dhe një alter ego për Kadaren, kanë arritur në përfundimin se për kujdesja e tij ndaj versioneve në gjuhën frënge edhe mund t'ja ketë rritur vlerën e originalit. Studimet italiane për Kadaren shfaqin këtë vonesë relative vetëm ndaj atyre në Francë, ku u themeluan si studime kadareane, jashtë vendit, por jo dhe ndaj anglishtet, për shembull, apo ndaj rusishtet, me të cilën Kadare është paraqitur më së hershmi si poet në një gjuhë të huaj. Përveç vonesës relative, studimet kadareane në Itali patën edhe një dallim tjetër, një problem tjetër mund të thuhet. Ato nisën prej rrethesh parashkencore dhe për një kohë të gjatë u sunduan prej karakterit recensionues dhe polemik. Këto dy përbërëse, karakteri paraqitës dhe opinional, nuk u janë ndarë këtyre studimeve as në periudhën bashkohore. Vepra e Kadares është një gjë për të vënë re, edhe sot në Itali është një çështje communis opinio. Shkaku për diskutim në rastin e kësaj vepre mund të gjendet shumë lehtë, italianët brenda veprës, e vërteta historike dhe vërteta letrare, ideologjia dhe lehtësia, madje dhe simpatitë dhe indiferencat e shkrimtarit. Raffaele Nigro, për shembull, në artikullin e tij Piantatore di lune altri racconti, duke konsideruar autorin scrittore francofono, vëren Kadare non conosce nemmeno una parola di italiano. Studiuesit italianë nuk e kanë fshehur kënaqësinë për krijimin e një bashkësie, tashisht të vonë, krijimin e një bashkësie përkthyesish të veprës të Kadares drejt për së drejti nga gjuha shqipe, pa ndërmjetësinë e frëngjishtes apo të anglishtes. Dhe kjo nuk ka munguar edhe në rastin e përurimit të veprave me rëndësi shkencore dhe letrare, siç është për shembull një antologji e përgatitur nga Emma Bond dhe Daniele Comberiati, ku në mënyrë të veçantë specifikohet un lavoro meticoloso di Francesca Spinelli, traduttrice italiana di Kadare, duke specifikuar që përfundimisht e shmang përkthimin e ndërmjetësisë së frëngjishtes dhe të gjuhëve të tjera. Kalimi prej njohjes debatuese polemike tek ajo shkencore në studimet italiane duhet ka përcente edhe një pengesë tjetër. Për një kohë relativisht të gjatë, kjo njohje ka marrë nxitje dhe vëmendje publike prej faktorësh që nuk kishin të bënin me vetë veprën. Një prej tyre është ndjeshmëria subjektive ndaj disa çështjeve që lexuesin italian nuk mund të mos e shqetësojnë. Imazhi i italianit në veprën e Kadare, sidomos i italianit ushtar dhe komandant në luftën e dytë botërore, i pranishëm si karakter në vepra të tilla si Kronikë në Gur dhe Gjenerali i ushtrisë vdekur, nuk mund të përftohej në mënyrë asnjëse prej lexuesit dhe as prej mendimit kritik italian. Botimi frëngjisht i romanit Gjenerali i ushtrisë vdekur me demonizimin e figurës së priftit dhe të generalit, ndoshta më shumë vetë ngjarja historike që nxiti shkrimtarin të shkruaj këtë roman ishin një prej shkaceve. Pritja e kësaj vepre me siguri do të kishte qenë më e butë nëse menjëherë pas mbarimit të luftës në Itali,
luftës antifashiste, nuk do të ishte zhvilluar një gjyq i bujshëm me përmasa të gjera publike dhe me vepra të botuara për viktimizimin e asaj që njihet si kolona Gamoçi në tetor të vitit 1943 në Çermenik dhe që përbën një episod të generalit turqisht të vdekur. Edhe para vetë lexuesit shqiptar, më shumë heshtur se me zë, ka dalë paqartësia përse midis dy ushtrive pushtuese gjatë luftës së dytë botërore, ushtrisë fashiste dhe asaj naziste, Kadare zgjodhi të parën me generalet dhe kolonelët e saj për të formësuar tipologjikisht figurën e armikut, figurën e pushtuesit në letërsi. Shqetësimi për të quajtur në zgjedhje tendencioze të antagonistit historik prej Kadares ka ardhur nga periferia studimeve letrare italiane dhe vijon të jetë të njëjtën vijim si edhe sot. Këtë prirje mund ta identifikoni me artikullin e publicistit Paolo Muner, Una domanda Ismail Kadare, per chi è morta l'armata del generale, që përmbyllet me studimin monografik të njohur me titullin e përkohshëm Un coro di fantasmi vien giù dai monti. Përveç shumë artikush me karakter memoaristik, dy monografi të tjera janë botuar nga ushtarak italian ose trashëgimtar të tyre për episodin e errët të pushkatimit të 121 karabinierëve Robert Colonës Gamuçi, me një lexim kryesisht historicist, duke konsideruar romanin si një kronik lufte. Tullio Mereu shkroi dhe botoi italisht dhe anglisht tani së voni librin Da Tirana fu Shgura, la storia della colonna Gamuçi, kurse Antonio Magagnino botoi monografin L'eccidio della colonna Gamuçi, storia dei carabinieri reali in Albania comandati dal colonnello Giulio Gamuçi. Në të dyja këto vepra kushtuar një episodit diskutueshëm të protagonistëve të luftës antifashiste ndaj robërve në Shqipëri, piknisja është ngjarja dhe mbërritja është generali i letërsisë. Duke i lënë me një anë interesimet për shkak të subjektivitetit të lexuesit dhe opinioneve italiane që sidoqoftë janë jo të papërfillshme, jo vetëm në shtrirjen dhe rëndësinë dhe vijimsinë kronologjike, vlen pohohet se studimet për veprën e Kadares kanë marrë karakter të mirëfillt shkencor dhe vëmendje të jashtëzakonshme, sidomos në dekadat e fundme. Përmes ndihmesave të dietarëve italo-shqiptar, ku veçohet Matteo Mandala me artikuj dhe monografitë e tij, përveç ndihmesave të një brezit të ri kërkuesish nga Shqipëria dhe Kosova që formohen në universitetet italiane, rezultati më i rëndësishëm i studimeve kadareane në Itali është kthimi i tyre në dije akademike dhe universitare. Një traditë e qëndrueshme kërkimesh kadareane është të krijuar tashmë përmes programeve të doktoraturës, stabilizuar prej 3 dekadash, jo vetëm në Palermo e Cosenza, por edhe në Venecia, Napoli, Rom, Firenze, Bologna dhe Milano. Vetëm në Universitetin e Kalabrisë, gjatë 2 dekadave të fundme, në drejtimin e profesor Francesco Altimarit, janë zgjedhur dhe mbrojtur së paku 15 studime të shkallës së mikrotezës dhe tezës shkencore doktoratës, të cilat nuk do t'i lexoj për të fituar pak kohë. Për shkak të vëllimit gjithnjë më të shtuar të përkthimeve të veprës së Kadares italisht dhe të një ngritjeje cilësore të ndihmesave për veprën e tij, tashmë prej vitesh ka dalë e nevojshme përgatitja dhe botimi i një bibliografie të orientuar kadareane për t'i ardhur në ndihmë bashkësisë gjithnjë më të qëndrueshme të të interesuarve. Në funksionin e ndërmjetësit, në komunikim midis veprës dhe studiusit, Simonetta Peluzi botoi bibliografinë Kadare in Italia, Saggio di bibliografia orientativa, për 100 vitet 1968-2007. Nëse në pikpamjet kronologjisë ishin Universiteti i Kalabrisë dhe i Palermos më të hershmit që nxitën kërkimet kadareane, në periudat më të vonshme është Universiteti Ca' Foscari i Venecias, ai që i ka institucionalizuar studimet kadareane me nisma shkencore italiane dhe ndërkombëtare. Giuseppina Turano dhe Alessandro Scarsella të këtij universiteti janë autor, organizator dhe përkujdesës të 3 konferencave dhe njëherë të 3 botimeve të rëndësisë të dorës së parë. Po lexoj vetëm titujt: La scrittura obliqua di Ismail Kadare, Kadare europeo e la cultura albanese oggi dhe Leggere Kadare, critica, recensione dhe bibliografi. Paradigma e këtyre studimeve gjithnjë më shumë përqendrohet në tekstologji kritike, në gjenetik teksti, në çështjet variantistikës dhe motorzimeve, duke shpenguar leximin e veprës përfundimisht, leximin e veprës së Kadares për interpretimeve të ideologjizuara, të cilat kanë qenë deri diku të pa shmangshme për shumë arsye që i përmendëm pak më përpara. Bashkësia studiusëve të Kadares në Itali mund të thuhet se tashmë ka mbërritur në stadin e një shkolle studimesh, ka dallimet e veta të dukshme me shkollën franceze, jo vetëm sepse studiusit francez shpesh janë shfaqur më tepër të interesuar për zbulimin e shkrimtarit në gjuhën e tyre, por edhe sepse në një numër rastesh mjaft
të madh, dhe mendjen e kanë përqendruar tek etnografizmi, disi edhe egzotika, pak çudia e vendit që rron me të shkuarën, misteri i një populli të vetveçuar që së bashku mund të njësoheshin dhe me një lloj sjellje neoromantike dhe ndoshta edhe më shumë. Albanistika italiane e sotme me vëmendje ndaj veprës së Kadares ka zgjeruar shumë problematikën e studimeve për lehtësinë shqipe, duke përfshirë, unë kam rënditur shumë artikuj, po do përmend vetëm problematikat për arsye kohe, hermeneutikën krahasimtare, pozicionin e shkrimtarit ndaj traditës, tipologjinë e qytetërimit shqiptar dhe të identitetit shqiptar, letërsitë e krahasuara, raportet e shkrimtarit me qytetërimin italian dhe qytetërimin perëndimor, për të përmendur vetëm një pjesë të tyre. Ajo pjesë periferike, debatuese dhe ideologjizuar e studimeve italiane për shkrimtarin shqiptar, deri diku ende bashkëshoqëruese e studimeve universitare dhe akademike për veprën e tij, nuk përjashton qëndrimet kritike edhe për shkak të ndonjë lëndimi vetjak, për shembull për shkak të simpatisë për tjetrin e qortuar. Dhe unë këtë rast e kam fjalën për qëndrimin ndaj Bashkimit Sovjetik, ish Bashkimit Sovjetik, siç e gjejmë në artikujt e Gian Roberto Scarchas, Idei della stepa e l'implausibile alas di Ismail Kadare, po edhe në një tekst historisë së letësisë shqipe të realizmit socialist hartuar nga David De Rossi, pastaj edhe në një artikull të Ismail Kadare La lettera del governo albanese a Mao, dhe tek fare pak studius të tjerë. Ndërkohë që prurjet të këtij lloji nuk e cënojnë karakterin shkencor të shkollës italiane të kërkimeve kadareane me përfaqësues të tjerë shumë të rëndësishëm si Stefano Trovato, Monica Genesin, Stefano Mandelli, Caterina Carpianti, Francesca Spinelli dhe jo pak të tjerë. Do kisha dashur që të veçoj edhe kontributin në mënyrë të specifike kontributin e kolegëve që kanë një përgjegjësi shumë të rëndësishme shkencore në studimet kadareane nga bota arbëreshe, por duke respektuar paradigmën e kësaj konferencë, shpresoj që do të kem një rast tjetër. Faleminderit. Faleminderit, zoti Shaban Sinani njohur edhe më parë si përcjellës pasionant i jehonave të veprës së Kadares në botën shqiptare dhe përtej shqiptare, edhe sot është në nivelin e tij. Atëherë fjalën do ta ketë Kujtim Shala që paraqet kumtesën latiniteti ynë. Në këtë diskurs hapet edhe njëherë çështja e ndërlidhshme letërsi dhe identitet në trajt të zgjeruar si literaturë dhe identitet, marrë nga perspektiva e gjuhës së tjetrit, e temës sonë, e gjinive universale dhe të ideologjive si shënjuese identitare që lidhen në trajt temash apo si rrjet idesh. Ndërsa formulimi latinitet y në shënjon fenomenin e lidhjeve letrare shqiptare me gjuhën dhe me kulturën e latinitetit si një nga shenjat identitare evropiane të kulturës sonë. Kjo është lidhje jona e vjetër me tjetrin, përmjet gjuhës së tjetrit që konceptoi si gjuhë e të gjithëve, domethënë si gjuhë universale. Çështja ndërlidhsohet kur pyesim se çfarë ka tonën në diskurset e gjuhës universale të kulturës evropiane të latinitetit. Kërkimi nis me tregimin biografik, historik të Barletit, kap apologjinë e Skënderbeut të Frank Bardhit, bashkë me fjalorin e tij, veprën e Pjetër Bogdanit dhe mbyllet me Jeronim Deradën, ndërsa kështu skicohet leximi i tërë literaturës sonë në gjuhë të tjera. Me veprat e këtyre autorëve provohen edhe gjinit themelore letrare e kulturore nga biografia e tregimi historiografik, apologjia, fjalori, apologjia e krishterë të poezia e tragjedia. Kërkimi i tillë përfundimisht çanti në histori letrare alternative, këto e shënjuar me disa autorë që pret të provohet me autorë vepra të tjera deri në bashkëkohësi. Në origjinën e fenomeneve që shënjën historia tjetër, gjendet gjuha e tjetrit, e provuar në variante letrare të temave konkrete apo universale, problem që duket herët tek oraliteti apo bilingualiteti i tij, e që në historinë e tij e përsërit literariteti.
Historia tjetër e zgjeron historinë e parë të Shqipës, historinë e letërsisë shqipe, të lidhur me gjuhën apo me etninë ose nacionin dhe vetë hapet në universalitet si dije që letërsinë tonë e lexon në qertun e letërsive të tjera. Kështu, historia tjetër letërsinë e mendon në trajt variantësh, nënve të dijen se sa më autentike që t'jen variantet, me thellë provojnë universalitetin. Përfundimisht, historia tjetër shënjohet si historia e raportit autentik të Shqipës, në pikën në cilën ajo e takon historinë letrare universale. Gjuha e tjetrit është një zbulim letrar që përthyet në zbulim kulturor dhe bëhet evidencë identitare. Gjuha e tjetrit, sipas këtij konceptimi, është gjuha e epokës, si latinishtja dikur apo anglishtja sot, që merr komunikimin e dijen universale për të komunikuar e për të kuptuar nga të gjithë. Por autorët e letërsia, gjuhën e tjetrit e zbulojnë dhe e provojnë përmjet dramës personale e kulturore, madje nacionale, si një dramë identitare të krijimit e dramë të qenjes empirike. Gjuha e tjetrit, si një fenomen që e provon historinë tjetër shqiptare, bashkë me historinë identitare të skajuar e të matur me të tjerët, mund të shtrohet duke ecur cepave të realitetit e të shkrimit në të cilët vihen paradigmat kulturore të kujtesës e të librit si dy faqet e përhershme të letërsisë e të kulturës shqiptare. Problemi bëhet më i ndërlidhshëm kur autenticiteti e identiteti kulturor kthehen në shenjë themelore të identitetit etnik, domethënë historik, e nacional, që domethënë politik. Çfarë ngjan me temat personale, tipike, ambientale, etnike, kur ato thuhen e shkruhen në gjuhën e tjetrit. A kthehen në temat e tjetrit, në kulturë tjetër, apo hynë në gjirin e saj për ta matur autenticitetin me universalitet. Kështu hapet çështja e tjetrit dhe drama identitare e vetës, madje e vetjes. Shqipja u provua me gjuhët e tjera, qoftë duke u kthyer në gjuhë tjetër, qoftë duke marrë në shqipe vepra të gjuhëve të tjera si zbulesë për të tjerët nëpërmjet gjuhës tjetër apo zbulesë e tjetrit në gjuhën shqipe. Përballë gjuhës së tjetrit, madje në gjuhët e tjetrit, vijnë temat autentike, të cilat i hapin shënimet autentike dhe dramën identitare kur letërsinë e kthejnë në shenjë identitare, madje në një trezor të gjuhës, të kulturës, të jetës e të identitetit etnik e nacional. Kështu, çfarë ngjan me Skënderbeun e Barletit, princin e piratëve, herojin e përhershëm të shqiptarëve, kur historia e jetës dhe e veprave të tij thuret në latinishte, në gjuhën universale evropiane të epokës. Apo çfarë ngjan me temat universale kur i merr gjuha shqipe? Autenticitetin e provojnë temat apo gjuha? Historia letrare dëshmon se autenticiteti më i madh kthehet në universalitet total, sepse autentikja shkon drejt natyrës së njeriu dhe drejt formave ideale të situatave, domethënë drejt esencave universale të tyre. Ndërsa letërsia shqipe bëhet provë për universalitetin dhe autenticitetin e për universalet e kryqëzuara me autenticitet, me që ajo mëson e përsërit fenomene, tema e forma universale, pastaj kthehet dhe i shkruan ato si të vetat, qoftë duke i përsëritur, qoftë si zbulesë gjithnjë në shenjën e kulturës dhe të ambientit autentik. Marin Barleti është autori i parë i njohur që një duke i shkroi temat partikulare në latinishte, por leximi tematik etnik i Barletit është një lloj projeksioni ideologjik, i bërë paradigmatik, me që ai shkroi për një prisë evropian të krishterë në gjuhën universale të Evropës së tij. Ai rrin e hyrje të një kulture që ne e lexojmë si tjetër, ndërsa vetë mendonte si të vetën. Kjo e provon ndërlidhësinë e raportit vetja tjetri, ashtu siç e provon ndërlidhësinë gnoseologjike, epistemologjike të çështjes vetja tjetri. Gjuha është kurora identitare, kur e tillë njihet, mësohet dhe provohet. Frank Bardhi gjuhën si variante gjuhën e tjetrit si shenjë kulture dhe identiteti e provojnë në trajt norme. Te Dictionarium Latino-Piroticum, vepra e tillë provon vetë dijen se gjuhët ecin në skaje, ndërsa kulturat donin të komunikonin e të kuptoheshin në të dy gjuhët, duke njohur autenticitetin e secilës prej tyre. Po kur thurja apologjin e Skënderbeut të zgjodhi latinishtën për të thënë, për të provuar për të vërtetën për të gjithë dhe në komunikim të drejt për drejt. Shqipja nuk mjaftonte, sepse nuk komunikonte në trullin e latinishtës si gjuhë e epokës. Ndërsa Pjetër Bogdani gjuhën epirotike shqipe e ka mas autenticiteti, do me thënë mas identiteti, për krah gjuhës së provës, italishtës së ligjëratave e latinishtës së këngëve të sibilave.
Bogdani e provoi deri në fund dramën e kalimit të emocionit të mendimit nga gjuha e parë në gjuhën tjetër, si dramë të shndërrimit të identitetit, kur identitetet kishin nisur historinë e diferencimit në variantin e historisë së ekzistencës. Ndërsa autori i madh Jeronim de Rada gjithë jetën shkroi në arbëreshtën e italisht, duke e patur arbërishtën gjuhë identitetin, ndërsa zëlte italishtën për mallin e komunikimit më të gjerë, ndoshta më të gjatë, dhe kur nuk e kaloi dramën e gjuhës si një kuror identitare. Por çfarë ngjan kur humbet gjuha? De Rada e dinte se përgjigje universale nuk ka dhe se përgjigjet i japin ambientet të sprovuara në situata konkrete, prandaj edhe kur treten gjuhët, arbreshet i shpëtoi riti bizantin katolik i tyre në katundet të rrethuara nga katolicizmi roman italianëve. Është provuar se format letrare kryesore autorët shqiptarë së pari i shkruan në gjuhë të tjera, në gjuhët e mësimit letrar të tyre, ndërsa letërsia shqipe i mësoi me këtë ndërmjetësim si metodë që përthyn universalet në shfaqje autentike. Format letrare janë universale, një manifestim i diskursit letrar, ndërsa historitë letrare i provojnë ato me vepra konkrete të cilat kryetëzojnë format universale me temat e veta. Kështu format letrare janë të diskursit letrar abstrakt të universal, ndërsa veprat të letërsive konkrete. Tjetra kthehet në tonën mbi bazën e motivimit, të gjuhës, temës e tjerë. Prandaj, diskursit për veprën e Barletit i shtohet forma universale, e mësuar në një letërsi konkrete, në latinishte, me temen e ndarë apo dhe me ideologjinë e ndarë. Kjo e provon se autentikja kryetësohet me universalen për t'u derdhur në të apo për t'u diferencuar përfundimisht, që të dy raportit janë kulturore identitare dhe lidhin apo ndajnë etni e biografi, gjuhë e kulturë në raportet të ndërlidhshme të literaturës me kulturën dhe me identitetin. Në të gjitha rrafshet e në të gjitha rastet, format janë nyja që lidhin letërsitë, ndërsa temat bëjnë ideologjitë i përcaktojnë gjinit në kryqëzimet e temave me forma e moduse. Por, tema kthehet në kategori universale që e bën gjinin dhe këtu hapet paradoksi e drama e madhe e temës autentike që e determinon gjinin universale. Kështu, mësimi i formave kthehet në përsëritje të tyre në gjuhën e letërsi konkrete, ndërsa temat në gjuhën e vendit e forcojnë natyrën identitare të letërsisë. Por çfarë ngjan kur temat janë universale, ndërsa gjuha lokale, e ndarë? Këtu problemi hapet në drejtim tjetër dhe përgjigjen e marrim përmjet leximeve të drejtpërdrejta që kur abstrahohen kthehen në përgjigje kategoriale. Një vepër e tillë në shqipe mbetet shqipe, nga gjuha autentike, por matet edhe me motivimin e me perceptimin kulturor të epokës. Një skic me format të letërsisë shqipe provon fenomenin universal si fenomen autentik të letërsisë shqipe, një çështje identitare të cilën letërsia e ka lënë më lehtë e më thjeshtë se sa ideologjitë apo se sa sociologjia. Barleti e shkroi biografinë e Gjergj Kastriotit Skënderbeut si fisnik e Siprijës, por edhe rrëfimin për rrëfimin e Shkodrës, në të cilin provohet diskursi i historisë e humanizmit në format e saj autentike. Të dy veprat e tij idenë e thurin në diskursin universal të historive të epokës, por me tema tona. Po për Skënderbeun, Bardhi shkroi apologjinë e njohur në trajtat e forta retorike, me objekt tonin e në forma universale të argumentimit, ndërsa Bogdani ligjëratën retorike sprovoi në diskursin moralizues apologetik, në trajt tipike të kulturës së epokës së tij. Bogdani strukturoi veprën e pjesë së shkallë, por gjinia e saj bazike është ligjërata, e ndërtuar në parimin e retorikës së argumentimit dhe e veshur me retorikën psikologjike, në fund e kurorzuar me figurën e bukur si kuror për diskursin e bukur. De Rada është një autor mediteran, në radhë të parë për nga forma e veprës së tij, për nga sensibiliteti dhe krejt arbresh për nga tematika letrare e shënjuar si tematik identitare. Autori i tragjedisë, ai vetëm sa përsërit kanonin e gjinisë në italisht dhe në arbresht, në pikën në të cilën e ndron të universalizoj shkrimin e tij. Kështu, gjinitë e format letrare dhe kulturore në përgjithësi që evidentuam këtu, e shënjojnë lidhjen e literaturës shqipe me format universale të literaturës perëndimore, në radhë të parë me kulturën e latinitetit, që shënjon kulturë të hershme evropiane universale. Unë po e ndërprej këtu për shkak të kohës. Faleminderit. Faleminderit kujtëm, edhe deri këtu sa lexove e që ndërpreve, ne këtu zjarmidi